Pas refuzimit që morën në konferencën e kryetarëve, demokratët përsëritën edhe në sallën plenare të parlamentit kërkesën për një komision hetimor mbi shkarkimet në polici, të cilat i shohin si shkaktare të mungesës së sigurisë në vend. Ka patur një komision hetimor në 2005-ën, të ngritur me kërkesën e Pakicës asaj kohe dhe të pranuar nga shumica, një kërkesë për të hetuar lëvizjet në administratën publike në gjitha ministritë, dhe në ministrinë e brendshme dhe në policinë e shtetit asaj kohe. Një komision i cili është drejtuar nga deputeti Blendi Klosi, mos gabofsha, pra këtë eksperiencë keni. Për socialistët, çështja pundiqet nga prokuroria dhe një hetim paralel i parlamentit do të ishte antikushtetues. Përfundimi i çështjes nga parlamenti, pa dyshim, do të efektonte vendimarrjen e gjykatës dhe të prokurorisë, sepse me ngritjen e këtij komisioni hetimor krijohet ndërhyrje në jurisdiksionin e veprimtarisë së gjykatës dhe të prokurorisë si pushtete kushtetuese të pavarura. Dhe kjo sipas gjykatës kushtetuese e thënë nga gjykata kushtetuese në vendimin e saj 22 të vitit 2010 do të përbënte një kërcënim real për shkeljen e parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Sipas demokratëve, policia e shtetit në sytë ndërkombëtarëve është shuar dhe kjo do të ketë pasojë për statusin e vendit kandidat. Por nga qeveria gjithçka shihet si sajesa që frymëzojnë krimin. Cili është konkluzioni i partnerëve tan këto 4 muaj? Ja u themun zyrtarisht, janë dy. E para policia e shtetit nuk ekziston, është shtruar në ministri. Unë them Partia Socialiste, nuk e thonë Partia Socialiste, thonë në ministri. Pra, është shuar. Së dyti, se policia ka marrë në patronazh drogën, bën drogën. Këto dy janë konkluzione, të cilat të dashur qytetarë dhe qytetare penalizojnë se cilin për jush. Personalisht se cilin për jush. Mbyllin dyrët e Europës dhe të integrimit. E bëjnë Shqipëri një vend horror për rajonin dhe Europën. I jepeni rrugës së akuzave, shpifjeve, fyerjeve, gjinjeshtrave dhe gjithë farsajesave, duke u bërë fatkeqësisht, ca me dashje, shumë pa dashje, frymëzues të krimit. Dhe duke u bërë ca me detyrim, ca se ashtu ja u kërkon shupi, mburoi e korrupsionit dhe e ignorancës. Për Partinë Demokratike, përdorimi që mazhoranca po i bën policisë ka shkaktuar delegjitimimin e saj, ndërsa tjetër gjë mendon kreu i Ministrisë së Brendshme. Ju doni të ngrinit pjedestal një policë, por ju ngritët pjedestal tritolin, sepse delegjitimuat që hapin e pa policinë edhe me përdorimin e ti, përdorimin e saj. Ju përdorni policinë për të prishur ndërtimet pa leje. Ju përdorni policinë për të mbledhur faturat energjisë elektrike, bile dhe për të kontroluar ditarët e mësuzve në përshkolla. Dhe kjo ka të bëj me atë delegjitim masiv që ka sot policia e shtetit dhe me gjallërimin që ka krimi në të gjitha nivelet. Në këtë kuadër vjen dhe kërkesa për komision hetimor që nuk është fare rastësore. E para sepse keni bërë rrugë tashmë, shpikni një gënjeshtër vetë, e përforconin publik dhe pasaj doni një komision hetimor për të hetuar dhe konfirmuar gënjeshtrën tuaj. Ju gabimisht mendoni se suksesi i policisë së shtetit është suksesi i qeverisë. E keni gabim. Ne jemi të gatshëm ta ndajmë çdo arritje dhe çdo sukses policisë së shtetit me ju, sepse në fakt është i përbashkët. Por ama hapni syt dhe lëreni jashtë policinë e shtetit nga debati politik. Refuzimi i mazhorancës për të ngritur komisionin hetimor parlamentar u cilësua nga opozita si akti më antidemokratik që mund të ndërmerrte kuvendi.